titull kryesor të gazetave e premte 22 maj 2015, Gazeta Panorama, për shtëpit, ndryshon ligji, s'ka më legalizime mbi 500 metër katror. Qeveria çon në kuvend ndryshimet në ligj, nga hipotekimi i 60.000 ndërtimeve do mbledhin 13 milion euro, sa marrin pronarët. Batutat pa mikrofon të Ramës pas shpinës së Berishës Blushi Sulmon Bushatin. Debati plot që nuk u transmetua nga kamerat, bën Blushi amatorizëm në politikën e jashtme. Basha, qeveria rriti varfërinë, do i zër haka e popullit, PD hap fuqatën, kandidatët në kor ulin 30% taksat. Velia i tregon projektet ja si do e ndryshoj Tiranën. Peshkatarët në treg sepje dhe kargalesa nga Vietnami, peshku nga Greqia. Banda e Tritolit rrëfimi Gjokonës si më kërcënonte Julian Sinanaj. Përplasja Meta Topalli akuzat nga mafiat e Moldave. Opinion, një qasje e re e Shqipërisë ndaj Maqedonisë. Ligjërimi i dominuar nga fajsimi. Gazeta Shekulli, Meta kundër Topallit e patësip që e njeh gjithë Shkodra. Çamët për zën Vangjel Dulen. Pas votimit kreu i PBD-njës do rriqet si zëvendës kryetari kuvendit në shenjë proteste. Kreu i PD-jus Shpëtimi Drizi u zgjodh me shumicë votash si numri 2 i kuvendit. Dritan Prifti kallëzohet në prokurori për 4.6 milion euro. Legalizime Durrës 1760 banorët që marrin tapitë shtëpive. Ornela Vorpsi, çdo nën është një fushë minuar. Firmat piramidale arrestojnë dy djemtë generalit të fajdeve. Arsim Matura kushtet në ditën e provimit për 45.000 nxënës. Gazeta Shqiptare, Didi në Washington, emërim në ambasadën në SBA. Ish drejtori i policisë më kanë propozuar si oficer kontakti. Artan Didi ta dorëheqën pas skandalit me dosjen e Interpolit për deputetin Mark Froku. Propozohet për një detyrë të re në selin ton diplomatike në Amerikë. Idrizi në vend të Dules shpërthen Nard Ndoka, po islamizohet kuvendi. Kreu i PD-jus nën kryetari i parlamentit Vangjel Zerva u rren çamët. Aluiz në 1760 familje që përfitojnë legalizimin në Durrës dhe Fushkruj, Fyrom ky fqinjë pandrejtshëm, Viktor Hugo gjeniu i artit, Liris dashurisë për jetën, Thim kompensimi lista e familjeve pronat, dosjet e Tiranës që nga viti 93 në arkivin e AKKP-s. Ish kryetari i PD-s Berisha s'do dal në fushat, PS ka skenar manipulimi. Djemtë Rapush Xhaferi drejt Liris, dënimi është i pavlefshëm. Ushtari i UÇK-s Gruevski dha 2 milion euro për Kumanovën. Ben Blushi 2 kunetër u emëruan ambasador. Farmacistët 4 ditë kohë për dokumentet e licencës së re. Gazeta Shqip, Rama preferon PD-un, ikën PBD-një, Idrizi zgjidhet nën kryetari i parlamentit, Dule jep dorëheqjen. Partia e minoritetit grek pritet të rriqet edhe nga ekzekutivi, Dule akuzon për pazare, reagon Idrizi, zervisti kove moderne. Skënderbeu i qeverë, reforma në drejtësi një emergjencë kombëtare. Veliaj do të anullojmë 60 lehtë fundit të ndërtimit të Bashës. Klosi zëvendëson Veliajin pritet firma e nishanit. Arrestimi i dy djemve të Rapush Xhaferit bluf. Dritan Prifti në prokurori për 4.6 milion euro, pranga policit që spiunonte qytetarët e kriminalët. Heroi Sarandës kam shpëtuar edhe dy të tjerë nga mbytja. Leja për ndërtim shtëpie tani për 10 ditë. Gazeta Mapo, rimbursimi, skandal me ilaçet, ja si funksiononte skema e mashtrimit. Dosja e Priftit në prokurori dyshohet se pastroi 4.6 milion euro. PD hap fushatën, Basha me vot t'i japim një mësim të madh dyshes Rama Meta. Idrizi zgjidhet nën kryetar kuvendi, Dule ikën në shenjë proteste. Erion Velia i marrëdhëniet me Tahirin, Metën dhe Majkon. Eutrofizmi politik dhe parafrimi legjendës, të vërtetat e varrosura të vrasjes masive të nazistëve, se po sulmohet tani Halim Kosova. Grida Duma, Dako nuk përballet në debat se nuk ka bilanc. Blushi kritika Bushatit del edhe kundër parave turke për parlamentin. Pse ndryshoi numrin të vrarëve në Kumanov? Gazeta Dita, ekskluzive i Zeta Gjia, rrëfej 26 maj 1996 dhe burgun e Fatosnanos. Bisedat Berisha gazidete në vilën nr. 4, kush i da urdhrat për goditur servet plumbin, po imi ishtë rupërojës e Berishës, unë kam rarur gazetarin Shpëtim Nazarko, se gazidete donde të dhunoj me dohe mos Arben Imami, si ikte Nano nga burgu i Bënqës dhe një takimi panjor mes Nanos dhe Berishës, në spitalin Turk, ku Nano hiqte shenjat e pleqërisë. Durrës 1760 emrat që marrin deri te legalizimi i zonës Rashbullit. Nesër 41.000 maturant në provimin e parë, FSHF 100.000 lek një biletë në miqësore. Mini Tiranën e Madhe të pas 21 qershorit, si do të jetë dhe çfarë territori do të përfshi. Një foto në vëmendjen e deputetit Blushit dhe policisë rrugore. Gazeta Tema, rokada në kuvend për plasën Vangjel Dule dhe Shpëtimi Drizi. Meta debatet ashpra me Topallin, ty të njeh gjithë Shkodra je pa cip, atë që të quante Moldave sot e ke alat. E besoni apo jo, Gjeral Mziu është kandidati më intelektual i PD-s. Blushi këtë radhë kapet me Bushatin, janë vënë ambasador emigrant apo edhe dy kunetër njëkohësisht. Editorial nga Merobaze, një hall kryetarësh. Skënder Minxhozi, ca dënohen, ca harrohen, ca rënohen. Cilat janë qëndrimet e politikanëve shqiptar? Blendi Klosi emërohet në vend të Erion Veliajt. Antena brenda familjes Trihallet e Punatit në hapjet fushatës. Rusia, Shqipëria dhe Bullgaria duan të ndajnë Maqedoninë. Shqiptarja.com, hynë në fuqi rregullore e re, ja çfarë mund të ndërtohet pa leje, zbardhet formulari i ri i aplikimit dhe dokumentet që duhen për marrjen e lejeve të ndërtimit, cilat punime nuk lejohet të bëhen pa leje dhe brenda shtëpisë. Mësuesi si do të bëhet testimi dhe dy fazat e tij, tradhtia, pse Enveri ia dha autorsinë romanit Demaçit. Legalizimet 1760 emrat që fitojnë lejet në Durrës. Klosi në vend të Veliajt do rriqet mes akuzash Dule. Nezir Rizvani, vizioni im tu kthejmë shpresën matjanëve.
Gazeta Sot, Rusia akuzon Tiranën për ndarjen e Maqedonisë kërcënose do të shtyp shqiptarët me ushtri. Mesazh SBA. Fatos Klosi, kërcënimi i Moskës nuk është shaka, Rusia po rikthehet në Ballkan, duhet reagimi fort. Raporti i dytë i SBA-s, Tirana në duart e bandave kriminale po vitën pasaportat amerikanëve, ja zonat rrezikshme që nuk duhen shkelur. Legalizohen 60.000 ndërtime pa leje deri në 27 qershor 2014, ja kush përfiton sipas draftit të ri të qeverisë. Edi Rama blindon kufit me Greqinë, ushtria dhe policia patrullojnë 24 orë në zonat detare. Po shkallëzohet konflikti me Athinën për naftën. Shpërtheni Lirmeta, Josefina Topalli glua e patësi paleans me mafjen në Shkodër që e quan të Moldave. Basha qelë fushatën, braktiset nga Topalli, Patozi, Doda dhe Aleatët. Rama prish marrëdhëniet me grekët për zë Vangjel Dulen me shpëtimi Drizin. Drita në prift në ndjeke penale për fshehjen e 4.6 milion eurove i LDKP dorëzon dosje në prokurori. Zëri i popullit, Rion Veliaj, do i shërbej me përkushtim Tiranës. Veliaj prezanton programin për turizmin Bashki Digjitale për ta kthyer Tiranën në destinacion kryesor turistik. Aksioni për karburantet gjiknuri rezultate konkrete kundër evazionit fiskal. Bushati Basha në kryet bashkisë falqarkoreve për Istanin. RD, starti i fitores, korrupsioni dhe krimi, luta komberishën, prifti, meta pasurin në tre kontinente, fakte të reja. Meta kërcënon Topallin si porositës vrasjesh. Do t'i shërbej të gjithve pas një dalim. Reagimi, incident diplomatik, Gjermania përgënjështron Ramën për Kumanovën. Skandali, Glower e Odirë në përgjim, qeveria kapet në flagrancë. Rama Beqa 1.5 miliard lek vjedhje me ilaçet, OBSH-n nisë hetimet, si funksiononte skema mafioze. Për një të nesër me të sigurt për punë dhe dinjitet. Integrimi, dita botërore e diversitetit kulturor, Diana Mile së bashku do ta bëjnë Pogradecin me mirëqenie dhe mundësi të barabarta për të gjithë. Altin Toska merr mbështetje nga kryebashkiaku i Breshës Del Buono për projektet e zhvillimit së rrikut. Panorama Sport, Korça në fest, FSHF harron kupën prej ari, sot ceremonia e titullit të rekordeve për Skënderbeun zbardhet detajet. Trofeu original nuk është bërë gati, pritet të jepet në një moment tjetër. Superioria jashtë ndryshon harta e elitës së futbollit. Tirana, revolucion ndaj Teutës, janë ndryshimet. Flamurtari, ndeshja e fundit, Ramela fitoni për mua. Duro del hapur, më pëlqen Gilman Lika, lojtarët e Cerrikut si na dhunuan në polici. Mes fushori, Barça provokon Juve në akord me Paul Pogba. Trajneri Milan nis kontaktet për Carlo Ancelotin. Mercato Van Gaal bin Schweinin për te Manchesterit.